Po kthehemi një në studio të ndruar. Shikuesi, po e dini që tashmë edhe në studiot tona edhe në pothuajse të gjitha studiot në gjithë botën është duke u diskutuar për invazionin rus në Ukrainë, për luftën që është duke ndodhur atje dhe ka teori të ndryshme që po qarkullojnë nga ushtarak, nga njerëz të fushave të ndryshme, edhe normalisht edhe ne e përcjellim me shumë vëmendje, edhe përcjellim përveç me vëmendje edhe me një empati sepse veç 23 vjet më herët ne kemi qenë në një situatë qysh janë duke kaluar aktualisht populli ukrainas, edhe me invazionin, por edhe me refugjatët që janë tashmë duke lëvizur nga vendi i tyre në drejtime të ndryshme në gjithë Evropën. Edhe pothuajse e kemi një ushtarak këtu, një profesionist që e kujton këtë situatën tonë edhe nga një perspektivë shumë ndryshe, nga perspektiva e ajrit, lidhjesht mundem me thonë, se është ish pilot i NATO-s që ka bërë atë punën e tij në mënyrë më të mirë të mundshme gjatë kohës së bombardimit të NATO-s ose, si më thonë, bombardimi i NATO-s mbi caqet serbe në ish Jugosllavi. Fischer është këtu me ne në studio. Mëngjesit, mirë se erdhe. E di që din edhe shqip sepse e keni përvojë edhe në Kosovë, apo jo? Faleminderit që je këtu. Shumë pak, faleminderit. Faleminderit for letting me be here. Thank you. Faleminderit ty që erdhe. Blerina na ndihmon me përkthimin. Blerina Rexhepi, faleminderit aty. Shumë i lumtur që është pjesë e kësaj interviste dhe ju falenderoj për ftesën. Në fakt unë kisha dashur me fol pak edhe për përvojën e tij, edhe për jetën e tij si ushtarak, me që ka një përvojë shumë të gjatë, apo ushtarake gati 30 vjeçare. Sure. So my relationship with Kosovo started in 1999 during the air campaign, and I was an aircrew member on EA-6Bs. Dëmë thënë përvoja së të Fischer këtu ka filluar në gjatë bombardimeve të vitin 1999 në Kosovë. Ka qenë një oficar i forcave ajrore të Shtetit Bashkuara të Amerikës. And then I was fortunate enough to be accepted to be the defense attaché assigned to Kosovo from 2016 to 2018. Ka qenë i dërguar nga Shtetet Bashkuara të Amerikës për vitin 2016 deri në vitin 2018 këto. And my wife and I came and we lived here and we were bit by the Kosovo bug and we fell in love with Kosovo. Pra, së bashku me gruan e tij gjatë kësaj periudhe kohore 2 vjeçare, ka ardhur këtu me gruan e tij, kanë jetuar dhe ndihet shumë i lumtur që ka pasur rastin edhe përvojën për me shiu krejt ato që Kosova ka pas me ofru. And it's not shocking, but the United States has done many things to help the KSF. You now have a Ministry of Defense since I've been here. Tash prej kohës që ka ardhur këtu, domethënë gjërat kanë ndryshuar goxha shumë. Tash me kemi edhe Ministrinë e Mbrojtjes që punojnë edhe i kryen punët që më parë zoti Fischer ka qenë i dërguar për me realizu. And now I'm back visiting friends, and ironically enough, one of my good friends who at the 4 Points Sheraton Hotel has posted all of my flight gear from the war in 1999. So if you go to the 4 Points Cafe, you can see all of my flight gear from the war in 1999. Tashmë do të thonë që kësaj kohë kjo ka vizituar edhe Francën në të njëjtën kohë në 4 Points by Sheraton, domethënë po është duke bërë një farë ekspozite përvojave të tij që një miku i tij ka bërë atë një farë formë të ekspozitës për përvojat e tij që ka pasur gjatë kohës së luftës në Kosovë. Në fakt isha ndalë edhe pak të kjo përvojë e luftës në Kosovë se takimi, njohja e parë e juaj me Kosovën. Ishit ushtarak i ri atëherë, 23 vjet, ose sot jeni i ri, po 23 vjet ma herët. Si është kjo eksperjenca juaj, përvoja juaj, thjesht me ardhë dhe me kry mision e juaj në kuadër të NATO-s? So my first missions in over... Your very first experience. Thjesht kjo eksperjenca juaj me Kosovën si pilot? So actually it's a bit of a funny story. So we I flew my first combat mission over Kosovo and obviously in 99, and when I flew it was during the daytime, and it was very peaceful. It looked beautiful on the ground. You would never know there was a war. Po përvojën e tij të parë trajton ndoshta në mënyrë ironike pak me aspektin qesharak, për arsye që në momentin e parë kur ka ardhur dhe fluterimin e parë që ka bërë në Kosovë, ka qenë gjatë ditës dhe është dokur një ambient shumë paqësor, jo siç ka qenë në rrethana të luftës, kështu që më tutja. So I did daytime stuff, and you may recall there was a pause in the war. Do të thonë kryesisht misionet e tij kanë qenë gjatë ditës dhe ka qenë një farë pauze kur lufta ka zënë vend në Kosovë. To give Milosevic a chance to actually pull back his forces, which he said he would do, but he didn't. Dhe arsyeja kryesore ka qenë që Milošević në atë kohë ja jap një farë mundësie për ndoshta me u tërhiq për shkak të asaj pauze që ka ndodhur gjatë ditës dhe gjatë natës, sulmeve gjatë ditës dhe gjatë natës. And the very next strike was going to be a night strike. And I was on my first night strike into Serbia and Kosovo.
A dhe sulmi i parë ka qenë pikërisht, do të thonë pjesëmarrja në sulmin ka qenë pikërisht në sulmin e parë që ka ndodhur gjatë natës në mes të Kosovës dhe Serbisë. And the anti-aircraft artillery and the surface air missiles, at nighttime you can see them a lot more than you can see them at the day, and it was very intense. Sulmet dhe bombardimet që ka ndodhur gjatë natës kemi mujtë pa shumë më mirë, shumë më qartë dhe pikërisht kjo ka qenë ajo që ka bërë më intensive dhe atë eksperiencë. And my commander, when I landed, said, "So, what did you think about night flying?" And I said, "I would rather fly during the day." Ani që në kohë komandanti i ka pyetur si ka qenë eksperjenca e tij gjatë natës, do të thonë si sulmoi gjatë natës dhe padyshim që ka treguar se do ta preferonte më shumë gjatë ditës, pasi që ka qenë goxha e tmerrshme për ta. Jo, në fakt për neve keni qenë shpëtimtarët, sepse ne që kemi qenë në Kosovë në atë periudhë ka qenë një situatë jashtëzakonisht e rënduar dhe sulmen nga të gjitha anët dhe thjesht civilët në masë të madhe të pambrojtur. Për juve si ka qenë, si më thonë, si një ndjerë, si një misionar, si një ushtarak, si një njeri që po shpëtoni dikë që ka, si më thonë, atë shumë nevojë për ju? Çfarë ndjesi është kështu krejt personale? Yeah, I know, I understand exactly what you're saying. You know, when we were flying in war, we were flying out of Italy, so I never landed here. So I don't mean to belittle this, but I would go back and have a nice glass of wine and some beautiful pasta and go back to bed. Në realitet ai ka fluturuar për Italisë. Gjitha fluturimit ka bërë nga Italia dhe padyshim që për të pavarësisht se sa e tmerrshme ka qenë eksperiencë që ka parë ato ngjarje, ai në fund të ditës është kthyer atje, edhe ka kaluar një mbrëmje ndoshta të këndshme, edhe ka pushuar mirë duke i lënë ato situata mbrapa në Kosovë. And it wasn't until I became a defense attaché and came back and then heard the stories, that's when it touched my heart. That's when I knew what I had done was right. Dhe në momentin kur zoti Fischer ka kuptuar se ato veprime që ka bërë, ato përpjekje për mbrojtje që ka bërë, ka qenë kur ka ardhur si dërguar për Ministrinë e Mbrojtjes, pra divizionin e mbrojtjes që ka Shtetet Bashkuara të Amerikës. Sepse në atë moment ka kuptuar që gjitha ato që ka bërë, ndoshta sulmet, eksperienca e tij si sulmues ajror, ka qenë ndoshta edhe veprimi i duhur për të bërë. Okej, edhe një ndjerë shumë krenar po besoj. So you felt very proud for that. It's almost impossible not to. Right? So yes, absolutely. Se pa mund të kënës me qenë krenar. Kur ka qenë mandi kontakti i parë fizik me Kosovën? Kur keni ardhur për herë të parë dhe keni shkel tokën e Kosovës? Kur keni ardhur me detyrë si atashe apo edhe më herët? My first time that I stepped into Kosovo was as the defense attaché, and I flew in and I rode a bus, and everyone told me I was going to be very popular. So. Të momenti parë ka qenë kur ka qenë si dërguar nga Amerika. Herën e dytë ai ka ardhur me një autobus, domethënë ka hyrë me një autobus dhe ajo ka qenë eksperjenca e tij e parë duke udhëtuar nëpër Kosovë dhe ka dëgjuar se ka më qenë shumë i famshëm, edhe një ditë kur kanë më dalë shumë shqiptarë që ka qenë pikërisht çka ka ndodhur. And when my wife and I came out, there were many cameras taking pictures. Kur ka ardhur së bashku me gruan e tij, ka pas shumë kamera, shumë media të cilat kanë shkruar fotografitë e zotit Fischer së bashku me gruan e tij. I thought this was unbelievable. And then I learned there was a new football player, a soccer player that was on my bus, and all the press were there to interview him. So. Do me thonë, ka qenë pak paradoksuale ai situatë, me qenë se pasi që ka zbrit, pas atij momenti ka kuptuar që arsyeja pse gjitha ato fotografi janë shkrep, ka qenë se ka qenë një futbollar i ri, do me thonë një sportist i ri në autobus, dhe ata arsyeja pse kanë qenë mediat aty ka qenë pikërisht për shkak të tij. Yeah, so it wasn't me. Interesante po, edhe si përvoj. Si u ka du Kosovë? Atëherë kur erdhët e patë Kosovën një vend për cilin ju kishit dhënë kontributin juaj si pilot ushtarak. So my contribution as the defense attaché was working with the KSF and with the KSF generals and with the ministers, and the one thing that I loved, I've been a defense attaché or in other embassies. The one thing I love about Kosovo is from the day that I started to the day that I ended, you can see the change. It's physical. You could see what you impacted. Do më thënë padyshim që ka parë shumë ndryshime në Kosovë, edhe prej momentit parë kur e ka lënë deri në momentin e parë kur është kthyer dhe tash që viziton, padyshim që ka vazhdimisht ndryshime të reja dhe për to ndihet shumë krenar. Edhe është e mirë që ishe ato ndryshime apo jo? It's very good that you see those changes. Yeah. Tash, që bëni tash aktualisht? E keni një përvoj 30 vjeçare si ushtarak, apo jo? So right now, my wife and I live in Austria. She's Austrian.
Për momentin ai dhe gruaja e tij jetojnë në Austri, meqense ajo është austriake. And she's my boss, so she said we will retire in Austria. Gjithashtu ajo në fakt formë kryeson këto vendime dhe ka vendosur me jetu në Austri. And I do a little bit of side work and I help the Austrian military. Just on the side. Në fakt formë dyqësore, si punë dyqësore që bën është që ndihmon ushtrinë austriake. Cili është, si më thëmë, ose cili është momenti më i mirë, më i veçantë i juaj si ushtarak? What's your most precious moment as a officer? It would be actually in Kosovo. Është në Kosovë. And I worked very closely with the military leadership of your KSF, and I remember introducing one of your soldiers to General Mattis, who is General Mattis is he was our Secretary of Defense. Të më thonë, zoti Fischer e ka ndoshta një raport shumë ngushtë dhe mban mend domethënë si një me Ministrinë e Mbrojtjes dhe Forcat e Sigurisë së Kosovës. Në të kohë mban mend në moment kur një prej këtyre ushtarëve ka prezantuar me një general tjetër dhe mendon që ai ka qenë ndër momentet më të mira ndoshta për shkak të edhe përgatitjes edhe përvojës dhe situatës aktuale që ka qenë. And actually there was 3 officers. It was a Kosovo Albanian. It was a Kosovo Serb who was in your military as an officer. And another Kosovo Albanian, and General Mattis gravitated towards the Kosovo Serb and said, "What is it like serving in the KSF?" Në atë moment kanë qenë në fakt 3 oficarë, një ka qenë prej Shqipërisë, 2 kanë qenë prej Shqipërisë. 2 kosovar, një kosovar po serb. Në rregull, dhe një serb dhe në atë moment generali në fjalë është drejtuar atij serb, për me pyetë si ka qenë ai eksperiencë dhe si ndjet për atë përvojë në Kosovë. And he was very honest and said, "They treat me like a soldier, they treat me fair, I have a job, and I take care of my family." Ai është treguar shumë sinqert në anën tjetër dhe ka treguar që trajtojnë me shumë dinjitet si një ushtar si gjithë të tjerët dhe që të bashkë me atë punë duke u kujdesur për familjen e tij. And it was at that point that General Mattis said, "Why can they not be a military? Why do they have to stay a KSF?" And within months after that, you had your Ministry of Defense. Edhe pikërisht ky ka qenë momenti kur generali në fjalë ka vendosur që pse mos më pas në ushtrinë tonë dhe pas kësaj muaj më pas është krijuar Forcat e Sigurisë së Kosovës. Dhe shumë emocionues edhe për neve. Për shkak kohës duhet me kalu te tema tjetër sepse shumë interesant kjo përvoja juaj si ushtarak edhe kisha dashur me njoft shumë më tepër edhe shumë në thellësi. Po flasim pak për luftën në Ukrainë. Si më thonë, edhe ju jeni ushtarak, jeni specializuar, jeni fushës edhe keni bërë një analizë apo jo shumë të detajuar mbi atë luftë, mbi invazionin rus, më saktë në Ukrainë. Si po e shihni ju, si më thonë, si po ju duket juve nga këndi juaj profesional? So I've actually written a couple articles about what's going on in Ukraine, because I find it fascinating. I've studied the Russian military for 30 years when I was in our military. So. Është duke lexuar vazhdimisht në lidhje me këtë temë. Edhe duke shkruar artikuj. Po, padyshim, I ka publikuar 2 artikuj dhe një libër e ka në një temë të ngjashme. Aktualisht, domethënë, është duke ndjekur këtë lajm lidhje me invazionin ilegal të Rusisë në Ukrainë, edhe ka opinione të saktuara. And Russia has a serious problem. Edhe ka studiuar përvojë 30 vjeçare edhe gjatë kësaj kohe zoti Fischer gjithashtu e ka studiuar edhe ndoshta përbërjen strukturën e ushtrisë ruse. Yeah. So Russia has a serious problem, and that problem is many people are seeing their failures, and this is in the media all over the place. But the question is why? Why are they failing? Rusia padyshim që është duke përballë me një sër problemesh dhe dështimesh dhe nga kjo dhe po lind pyetja vazhdimisht se pse është duke ndodhur ky dështim. And fundamentally, I think one of the key reasons is they have failed in their training and their preparation for warfare. Edhe një ndër arsyet kyçe që zoti Fischer mendon se është duke ndodhur ky dështim është pikërisht dështimi I tyre në përgatitje në trajnime për me luftu për me qenë të përgatitur. It is very clear that they do not do combined arms warfare very well. Nuk kanë arritur ta bëjnë ndoshta një kombinim të përdorimit të armëve dhe në anën tjetër personelit për me luftu. But it's also important to realize that the Ukrainian military was far underestimated and is fighting exceptionally well.
Gjithashtu në anën tjetër një arsye për këtë dështim është edhe fakti që ushtria ukrainase nuk është në vlerësu edhe nuk është prit që kanë me qëndru deri më tash. Okej, apo dalim te disa detale shumë interesante kjo që po e thoni edhe me lexuar artikujt e juaj është goxha interesante edhe për faktin që e keni këtë përvojën, domethënë edhe keni studiuar deri në detaje ushtrinë e Rusisë. Po në fakt si është e mundur që një superfuqi që gjithë e kemi menduar se është Rusia po dështon kështu? A i bjen që është mbi vlerësu ushtria ruse? Sure. This is a great question, and it actually has ties to Kosovo and to Serbia, where you're going with your question. In 2014, Ukraine embraced their state partnership program with California. They'd had it for many years before that, but this is when they really embraced the state partnership program with the National Guard, and they started training to Western tactics. Okay. Ndoshta kjo lidhje e Rusisë ka të bëjë me faktin se Ukraina në realitet ka lidhje shumë të ngushta. Kjo fakt e gjithë kjo situatë ka shumë lidhje edhe me Kosovën dhe Serbinë. Por në anën tjetër Ukraina ka lidhje të ngushta për vite me radhë me Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe për 30 vite me radhë Ukraina është duke mbajtur një program të partnershipit me Shtetet Bashkuara të Amerikës me gardë mbrojtëse të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. And what you find is the fundamental difference between Western warfare, NATO warfare, American warfare, and Russia warfare is our doctrines are different, and there's a couple phrases. We in the West say centralized command, decentralized execution. Në anën tjetër gjithashtu ka të bëjë edhe me faktin e ndoshta doktrinave që ekzistojnë në mas anës perëndimore dhe asaj të lindjes. Për shembull ne në perëndim kemi doktrinë centralizuar dhe në anën tjetër decentralizuar, ndërsa në anën tjetër në Rusi mbizotron doktrina centralizuar. And Russia has always based their military in centralized command, centralized execution. Po Rusia në anën tjetër gjithmonë ka bazuar veprimet e veta, aksionet e veta në bazuar në një komandë të centralizuar dhe në ekzekutim të centralizuar. So where a Western trained soldier is given freedom to make up decisions as long as he's following the orders of his general, he is allowed to make decisions in combat. Një dallim tjetër është fakti që në Rusi, oficarët dhe nënoficarët e rinj në realitet nuk kanë të drejtë të marrin vendime. Në anën tjetër, oficarët e trajnuar perëndimor kanë të drejtë për aq kohë sa në të njëjtën kohë janë duke ndjekur urdhrat e generalëve, ata gjithashtu kanë të drejtë të ndërmarrin veprime përkatëse për me orientuar ndoshta dhe sulmet dhe veprimet, po, bazuar në situatën e terrenit. And a well-trained Russian soldier actually not only has no authority to make any decision, he actually fears his generals more than he fears the enemy. Këto është në shaka, po dhe një realitet shumë hidhur, ndoshta për faktin se ushtarët amerikanë pavarësisht se sa janë të trajnuar, ata nuk kanë të drejtë të ndërmarrin veprime, ata gjithçka bazohet për generalëve të tyre dhe shakaja qëndron në faktin se ushtarët rros më tepër i frikson leadershipit, pra liderëve të tyre sa vetë armikët. I have a perfect example from the Ukraine war that will help explain this. Dhe ekziston një shembull perfekt i luftës në Ukrainë që mundet me sqaru këtë. You recall a couple weeks ago there was a huge convoy that was just stopped, a Russian convoy that was just stopped in Ukraine. Disa javë më parë ka qenë një konvoj rus i cili vetëm është pozicionuar, lokalizuar në një hapësirë të caktuar dhe vetëm ka qëndruar aty, nuk ka lëvizur. What most likely happened was the Russian leadership said stop. Dhe arsyeja pse ka ndodhur ajo është që liderët rus kanë urdhëruar që ata vetëm të pozicionohen atë hapësirë. And they did. Dhe ata kanë bërë ashtu. Ka thonë dalë ata ndalën. Okay. If that were a Western trained military, the convoy would have broken apart, found cover, broke into, let's say, companies or battalions, built a perimeter, protected themselves, and then waited for orders to get moving again. Ndërsa në anën tjetër se kjo kishte qenë një rrethanë perëndim, me shumë gjasa dhe padyshim ai konvoj, ai kolon do të ishte shkëputur në pjesë të tjera, do të kishin siguruar perimetrin edhe në mënyrë që edhe ushtarët me u mbrojtë dhe mos me u rreziku, edhe mos me u harxhu dhe their supplies, të më thonë furnizimet e tyre. Po do me unalë të Rusia, se gjithmonë e kemi menduar Rusinë si një superfuqi ushtarake, dhe thjesht po thoj se edhe fqinjet janë friksuar nga një invazion i mundshëm i Rusisë. Thjesht a është e mbivlerësuar, a ka qenë e mbivlerësuar Rusia, apo ende nuk është duke treguar potencialin e vet eventualisht? Actually, I think it's a little of both. I think when Western intelligence always evaluated Russia's
military hardware capability? Ndoshta është pak nga të dyja. Atë është mbi vlerësuar, por edhe ndoshta nuk është duke treguar gjithë potencialin e saj, sepse forcat perëndimore, ushtria perëndimore gjithmonë ka konsideruar që Rusia në fakt është shumë e përgatitur. Fighter jets, tanks, ships, the hardware. Arsenalin, do të thonë armët në përgjithësi, gjitha mjetet ushtarake ka shumë të përgatitura, poshtë dhe hardware janë shumë profesional. I think where Western intelligence may have failed is we didn't evaluate the humanware, the personnel. Por ajo, do të thonë, pa i marrë parasysh gjitha këto pajisje ushtarake, luftarake dhe hardware shumë profesionale, ndoshta më modern, ajo çka ndoshta perëndimi ka dështuar të kuptojë është se Rusia nuk e ka të përgatitur po aq mirë edhe pjesën njerëzore, do të thonë, si ushtarakët. So that's how the West overestimated, and where Russia, I think, overestimated was Russia did very well in former wars. I mean, in World War II, they lost a lot of men, but they were on the victorious side. Ndoshta kjo është edhe ajo që ne kemi mbi vlerësuar si pjesë perëndimore, pasi që Rusia në lufta të tjera më të vogla gjithmonë ka dalë si fitimtare. And I think that their modern warfare that includes more domains and more areas of fighting. So historically, war was limited to land. They only fought on the land. Then it went to the sea, then the air. Do të thonë, Rusian kryesisht kanë qenë të përqendruar në domenet të tyre, kanë qenë të përqendruar në tokë, lufta është zhvilluar në tokë, edhe do të thonë mundësitë për me fitu kanë qenë gjithmonë më të mëdha, sesa tash ka qenë një kombinimi të dyjave, edhe pjesës elektronike, pra sulmeve elektronike, edhe pjesës, do të thonë, toksore dhe ushtarake. And now modern warfare includes space. It includes cybercomputers. It includes the electromagnetic spectrum. And to think that one person, centralized command, Russian doctrine, centralized command, centralized execution, one general can control this entire collective battle space, I think that Russia has found that it's no longer scalable. Their doctrine is no longer scalable. Dhe tash me mendu që me qenë se lufta nuk zhvillohet vetëm në tokë siç ka qenë më parë, kemi një lloj të luftës më të modernizuar që përfshin edhe sulmet kibernetike, sulmet, domethënë, gjitha që janë elektronike, me mendu që një general i vetëm rros siç funksionon sistemi centralizuar, atje mundet me kontrollu gjitha këto është pothuajse ose fare pamundur. Ose eventualisht edhe Putini, po në fakt ishin dalë pak të, si më thonë, te Putini që dikush, shumë kush në botë në fakt e quan si një njeri i çmendur që mund të bëjë gjithçka. Si më thonë, është i paparashikueshëm. At any time. Bile deri te armët bërthamore. And even use their nuclear Me cilat ai kërcënte pasere. Sa reale është kjo që mund të ndodhë realisht? So that this is the $1 million question, right? Është një pyetje $1 million. And when people ask me, do you think Vladimir Putin will use nuclear weapons? Will he not use nuclear weapons? I don't really have a good answer. All I can say is that you should probably never underestimate the decisions of a madman. Zakonisht kur pyetet për këtë pyetje nëse Putini do të mund të përdorë këto armë nukleare, nuk është që ka një përgjigje adekuate ose konkrete, pasi që nuk mundesh me vlerësu asnjëherë ndoshta çka mund të me vepru një person siç është Putini në këtë situatë. I will say though, and I'd like to go back just a little bit to another topic. Kisha dashur me kalu te një temë tjetër me fol diçka më shumë në lidhje me atë. That not only does Putin have a problem, but I do believe that President Vučić in Serbia has a serious problem. Jo vetëm që Putini ka një problem në lidhje me këtë çështje, por mendon se edhe presidenti i Serbisë ka një problem edhe në lidhje me këtë çështje. President Vučić and Serbia have had a state partnership program with Ohio for years, longer than Kosovo's had a state partnership program. Përveç Ukrainës që përmendëm më parë që ka një program të partnershipit, edhe vetë Serbia ka një program të partnershipit akoma më të gjatë sa vetë Kosova që ka lidhur me But they've largely ignored their state partnership program and have done everything they can to partner with Russia. Serbët në përgjithësi e kanë anashkaluar këtë bashkëpunim dhe janë tërhequr pothuajse tërësisht prej këtij bashkëpunimi me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe kanë krijuar lidhje më të ngushta si programe të shkëmbimit të ushtarëve me Moskën, me Rusinë. Where Kosovo has fully embraced their state partnership program, they've embraced Western doctrine, NATO doctrine, they've embraced US relationships, they've embraced the West, and now Kosovo leadership, the generals, General Jashari, Minister Mehad, and your president see
military doctrine of the West is scalable. It can incorporate all these battle spaces. I think Vučić is seeing that right now his military is trained the way Russia's trained, and that should be cause for concern. Në anën tjetër, po flas se si Kosova ka përgjafuar këtë sistem perëndimor dhe këtë program të partnershipit me shtetin e Ajovës, edhe se si kanë treguar ndoshta dhe përgatitjen e tyre, madje shteti i Ajovës është ma njëtër me ekspertizën e oficarëve, nën-oficarëve tanë të rinj në këto përgatitje dhe këto programe të partnershipit, por në anën tjetër gjithashtu lini problem ku ndoshta presidenti Vučić duhet me pas se si ka gabuar në lidhje me këtë ndërprerje ndoshta të bashkëpunimit me Amerikën. Okej. Po më thonë që jemi shumë keq me termin. Në fakt e di që është një temë jashtëzakonisht interesante dhe kam edhe shumë pyetje tjera, $1 milion që thjesht nuk po na shqetësojnë veç neve këtu në Kosovë, po në gjithë botën. Deri te ajo pyetja a do të ketë një luftë të tretë botërore ose jo. E di që është një pyetje, një $1 milion, $2 million, $5 million. Now we're at $1 billion question. Right, exactly. I don't know, but I will say this. Okay. That it is wiser for a country and its military to be prepared for the worst case and not have to use it, which is why militaries are built in the first place. You build a military hoping you never have to use it. And it is my hope that that Putin and those who are supporting him can realize that NATO's friends, those who wish to be in NATO, like Kosovo, are extremely powerful, and that it would be a grave mistake for him to underestimate NATO in the West. Nuk e din se nëse do të ndodh, por thotë që çdo shtat duhet të jetë padyshim i përgatitur në rast se ndodhë një luftë e tillë. Edhe jo vetëm në rast se ndodhë një luftë e tretë botërore, por në çdo situatë shpreson që çdo shtat duhet të jetë aq i përgatitur edhe nëse ku nuk do ta përdorë ushtrinë e saj. Në anën tjetër tregon se sa lidhje të forta ka Kosova me NATO-n dhe KFOR-ën, edhe që padyshim që Serbia në rast se ndonjë sulmi ose ide së krijimit të një sulmi eventual duhet ta ketë parasysh faktin që akoma është prezente NATO dhe KFOR-ën në Kosovë dhe ka lidhje shumë të forta dhe të ngushta me këtë bashkëpunim. Edhe askush nuk duhet ta nënçmoj NATO-n apo jo potencialin që e ka NATO, atë po e thotë. Atë po e thotë koloneli. Kolonel, faleminderit shumë që erdhët sot. Thank you very much. Shumë kënaqësi që biseduam, e di që ka edhe shumë tema tjera që edhe shikuesit kishin pasur dëshirë me i dëgjuar.